Siç edhe e para lajmërova, e kemi bërë zakon tashmë, ne gazetarët, përpiqemi të bëjmë një analizë gazetareske të asaj që raportojmë çdo ditë në fakt në punën tonë të përditshme edhe në lidhje me aktualitetin politik të ditës. Kështu që Almer Toska nga Timoni.kr është me mua në studio, mirë se vjen, kënaqësit jemi së bashku në këtë bashkëbisedim. Faleminderit për ftesën, Ola. Deri pak momente më parë, besoj ndoj që të kisha zotin Saliani, me cilin po bënim një analizë rreth zgjedhjes së drejtorit të ri të policisë së shtetit. Jo vetëm ai, po shumë të tjerë kanë komentuar dorëheqjen e zotit Rumbullaku si të imponuar dhe për zgjedhjen e drejtorit të ri të policisë së shtetit si të paracaktuar. Tani për te komenteve që vinë nga politikanë dhe që ne i raportojmë për ditë në punën tonë, ju si mendoni, është kështu dhe mbi ç'baza ngrihet ky dyshim? Ola, policia shtetit për shumë vitesh ka akuza mbi kurizën e saj për bashkëpunim me bandat, për eksponent të caktuar brenda policisë së shtetit, drejtorë të rëndësishëm, të cilët janë të vendosur në këto pozicione nga bandat, i shërbejnë bandave. Pra, është më shumë se kur ndikimi i bandave mbi policinë e shtetit gjatë kësaj periudhe nuk ka qenë asnjëherë. Dhe dim që bandat janë ato të cilët i shërbejnë regjimit despotik të Edi Ramës. Pra, Edi Rama pa bandat e ka të pamundur që të mbajë pushtetin apo të kontrollojë votën e qytetarëve. Unë do marr shembullin e Shkodrës se çfarë bën bandat e Shkodrës për zgjedhjet e 14 majit, si rastin më flagrant se si u imponua votuesve që mos votonin dhe fitoi nga Benet Beci, pra Bashkia Shkodër. Ndikimi absolut i bandave solli rezultatin. Siç ka sjell në gjithë Shqipërinë zgjedhje pas zgjedhje ndikimi i bandave. Këto banda të cilat janë të fuqizuar, të cilat kanë konflikt me njëra tjetrën, të cilat kanë përplasje me njëra tjetrën, siç tregoi Sky, janë të interesuara që të kenë njeriu në tyre në kryet policisë shtetit, i cili ti lejoj mos i prish rehatin e punës kriminale që ato kryejnë, e veprimtarisë kriminale që ato kryejnë dhe janë të interesuara drejt për drejt në vendosjen e kreut të policisë së shtetit. Po, ka disa emra brenda policisë. Po këtë herë funksionon ligji. Ligji, pra njerëzit aplikojnë, përzgjidhen në bazë të kriterëve të vendosura aty e të tjera me radhë. Ola, tani që ta bëjmë fakt të kryer, që të flasim, ti themi njerëzve të vërtetën, është vendosur se kush do dali drejtori. Dhe drejtorin e policisë së shtetit e ka zgjedhur Belinda Balluku. Sot, Ola, nuk drejton Edi Rama dhe Edi Rama nuk ka marrë përsipër që dalja i garantori i zgjedhjeve të ardhshme. Është Belinda Balluku, personi kyç e cila ka 3 ministrin dorë, do të marrë dhe ministrin e do të marrë dhe drejtorin e policisë. Pra Belinda Balluku ka spostuar Talon Ballun, Belinda Balluku ka drejtorin Ervin Hoxha e ka vendosur ajo ka vendosur Malajin tek ekonomia, pra është Belinda Balluku e cila kërkon të ketë njeriu në saj në kryet policisë shtetit. Dhe policia e shtetit ka 4 emra të cilët janë thirrur në SPAK. Ke Rumbullakun i cili u largua për efekt të Timsit, sepse dim çfarë është bërë me Timsin. Ke Nallbati, Neritan Nallbati, një person i lyer këmbë kokë me bandat e Durrësit. Ke brenda Rebania Upin, ke brenda Edmond Rizaj. Edmond Rizaj, një nga drejtorët kyç, i cili ka shitur SPAK-un. Pra, individi, drejtori i cili ka aksesin e informacionit, dokumentacionin e plot nga SPAK-u për ta zbatuar, është Edmond Rizaj. Edhe nga amerikanët është komentuar dhe nuk e pranoi Edmond Rizaj në takime zyrtare. Pra, dyshja Edmond Rizaj, Neritan Albati janë dy nyjet kyçe brenda policisë së shtetit, të cilët janë të infiltruar nga banda dhe punojnë për banda dhe i kanë dhënë akses që ato të largohen me informacionin që i kanë dhënë. Pra Edmond Rizaj, një nga njerëzit kyç, të cilët mori urdhra arrestet nga SPAK, njoftoi banda të cilët operacioni dështoi. Pra u larguan dhe më pas policia ngeli duar bosh. Pse ngeli duar bosh? Sepse u shit nga këta individ. Pra këta individ janë brenda policisë së shtetit. Në momentin që nuk pastrohet policia e shtetit, këta njerëz do të veprojnë dhe do të komandohen përsëri nga bandat. Prandaj zgjedhja e drejtorit të ri është fiktivisht një ngjarje për t'i dhënë opinionit publik që ne po kryejmë një proces, por procesi është totalisht manipuluar. Po, mund ta them emrin dhe që tani kush do dali? Po kush është? Pra emri që përflitet është Skënder Hitaj i Durrësit. Pra, Skënder Hitaj. Skënder Hitaj do të jetë drejtori i policisë së shtetit. Unë nuk mund ta ndryshoj Rama minutë fundi se Rama është njeriu i çuditërave. Por sot për sot flitet Skënder Hitaj, njeriu i dhe cila është njohja e tij me është njeriu i Belind, është njeriu i Belind apo kryeministren Balluku, ç'lidhje ka zonja Balluku në këtë histori? Zonja Balluku ka marrë përsipër Edi Ramës të gjithë zgjedhjet. Pra, zgjedhjet në Partinë Socialiste, peshën e zgjedhjeve ka marrë Belinda Balluku. Pra, për t'i lehtësuar Ramës një peshë në zgjedhjet elektorale, mos tjetë ai njeriu i cili do të kontaktoj me gjithë drejtuesit e qarqeve, është besuar Belinda Ballukut si sa i mirë ta iri dikur. Pra, Belinda Balluku është njeriu që do ketë
fatin e zgjedhjeve në krahun socialistëve. Është besuar qeverisja, është besuar një qark i madh si fieri që spostoi tavolinë ballën, dhe ky njeri është njeriu kyç që do vendosë dhe fatin e zgjedhjeve në Shqipëri. Po pa drejtorin e policisë nuk vendos dot fatin, sepse drejtori i policisë kontakton me banda, drejtori i policisë ditë menaxhoj terrenin, drejtori i policisë di ku bandat veprojnë dhe si bën presion qytetarëve. Jetojmë pra në një shtet despotik dhe tua themi njerëzve, shtet despotik do thotë një shtet i cili kontrollohet nga një individ apo grup individësh, të cilët nuk pyesin askënd mënyrën se si veprojnë. Pra, kanë një pushtet absolut mbi të tjerët. E kuptoj. Pra, në pak minuta që na kanë mbetur, dua të di opozita, Almer, si mund ta bllokoj këtë situatë? Për zgjedhjen e drejtorit. Është e aftë ta bllokoj ajo këtë situatë, sepse ndërkohë ajo kërkon një qeveri teknike që do të garantonte zgjedhje të lira e të ndershme. Ndërkohë pa ndodhur ende kjo, ne kemi këtë diskutim për drejtorin e ri të policisë së shtetit. Në një moment kur kanë rënë pushtetet inkluzive, pra më thonë qeverisja e lirë, liria ekonomike, janë disa struktura e pushtetit inkluziv, institucioneve inkluzive. Derisa kanë rënë këto, opozita ka të vështirë. Por opozita e ka një alternativë të fundit, që duhet e kërkoj vetvetes, duhet e kërkoj shqiptarve. Duhet bëj ekipin e fort, ekipin e pastër, gjithashtu do të denoncoj fort siç denoncon Belind Balluku, Belind Kolliçi, emra të cilët janë përfshirë drejt për drejt që të bëjnë mrapa. Pra ne kujtojmë një rast në Bashkinë e Tiranës, Belind Kolliçi shkoi e kapi kompaninë që punonte natën në këtë forum, qoftë denoncon edhe banda dhe njerëzit do të fitojnë kurajo për të dalë dhe për të votuar. Opozitës i lindet drejta për të ristrukturuar vetveten, për të riorganizuar vetveten dhe për të dhënë modelin qeverisës që njerëzit fillojnë të dalin dhe të fitojnë besim që kjo forcë politike do jetë ndryshe dhe nuk do të trëmen nga pjesa e pushtetit absolut të qeverisë. Pra kjo qeveri e cila ka çdo gjë në dorë, intimidimin, blerjen e votës, favoret, pra atë favor. Sot qeveria ka hapur ola dhënien e lejes legalizimeve. Shumica shqiptarëve nuk ka legalizime për shtëpi. Ai thotë t'jap legalizimin, vjen drejtori aty, thotë dëm 5 votat e fisit, 10 votat e fisit, do më japësh mua, mbaroi zgjedhjet. Kjo është e vërteta. Por në momentin që opozita premton diçka më shumë se kjo, atëherë njerëzit do ta shohin me dyshim ofertat që i bëhet nga qeveria. Opozita duhet të ngrihet në nivelin e besueshmërisë aq lart sa të thyej mitin që Edi Rama është i pathyeshëm, sepse Edi Rama unë mendoj është në kushte të vështira sot për të marrë ato që ai thot. Ai premton 100 mandate. Po si do të marrin 100 mandate kur nga gropa e Skajit i kanë rënë të gjithë bandat? Pra, hapja Skajit i largoi të gjithë eksponentët, të cilët Skajet CC keni fjalë. Por Skajin pra të po flas, Skajet CC i cili u zbërthye dhe të gjithë bandat emra të cilat u ndihmuan nga policia e shtetit janë larguar, ata nuk do jenë më në terren për blerje votash. Ne dimë se çfarë bën Abdylaj Ndurrës, Bajrat në Shkodër apo është shumë të tjerë të cilët janë të faktuara se si ndikoni për blerjen e votës. Pra, këto emra, këto eksponent nuk do jenë më dhe Edi Rama e di që pa këta ka pjesën, ka fatin e ka tek administrata, i rrit rrogën administratës, do kërcënoj administratën, do t'i presionoj administratën në mënyrë që ata dalin të kërkojnë votë. Dhe duke qenë me administratën, po me pensionistët se besoj pensionistët nuk do e kenë fuqinë të dalin të kërkojnë votë. Pensionistët ola janë një kapacitet prej 200.000 pensionistësh që votojnë majtas. Janë i ka, më thonë me strukturë, ata janë njerëz të cilët e ke parë atë videon e famshëm në rrjetet sociale, po të më varesh ta unë socialistën votoj. Pra janë njerëz të cilët janë atë botën e tyre që përzgjedhin të votojnë majtas. Pra çështja luhet tek administrata. Po si edhe nga krau tjetër, po, tjetër njerëz që çfarë do të ndodh, ata do votojnë. Partia Socialiste Ola është një parti 80 vjeçare, e cila e ka strukturën e vet, ka nostalgjikët e vet, ka njerëzit të cilët e kanë në këtë grup mosh, pra po flas. Por ideja është kush luan me pjesën e zonës gri dhe kush luan me pjesën e administratës. Unë di nga burime që Rama është i shqetësuar me sondazhet e veta që brenda administratës nuk do të votojnë të gjithë. Pra, administratën ende se ka, nuk e ka në kontrol total. Dhe do përdori këto mekanizma për ta kontroluar plotësisht administratën që të marri votën i cili kërkon ato mandatet cilët ai premton. Pra, neve po jetojmë në një kohë aq të vështirë ku opozitës i pengohet lideri që të marri pjesë në fush betej, pra me një akuzë qesharake. Pra Sali Berisha nuk lejohet marrin fush betej. Gjamar Baltezi mbyllet në shtëpi me një nuk e di ku e gjejnë guximin që cilët të papazuar në ligj vetëm për të larguar Sali Berishën nga fusha betejës, shkojnë e mbyllin në shtëpi. I thon ti ke miratuar një VKM e cila ka përfituar dhëndri jot. Po ç'li dhe ka VKM ka përfituar gjithë. Dhëndri vet fundja fare tokën e tij ka marr. Nuk ka nxjerr dikënd apo ka përfituar. Këta po marrin tokën e tjerëve.
shkon burri Olta Gjashkës, shkon përfiton investitor strategjik në tokat e Himariotëve. Pra, këtu po ndodhin ai çmenduri sa këta kërkojnë të mbajnë me çdo kusht Liberation të mbyllin katën e 8. Dhe mbyllja e Liberation katën e 8 i zbet disi njerëz që dalin të luftojnë dhe të kërkojnë. Pra, është ky lloj presioni që përdor qeveria, ai shikon se ne po mbyllim atë dhe këto grupet e interesit, bizneset, mund të kesh dhe fatin e tij, thon. Pra, në një farë mënyre mbyllja e Sali Berishës vjen si një vi vertikale për të gjithë ato që janë pas ti. Dhe kërkohet me këtë çka po me procesin gjyqësor ndaj Sali Berishës, kërkohet që ai mos të marrë pjesë në zgjedhjet e 2025. Data do ta dënojnë. Ne kuptoj. Para zgjedhjeve të 2025-s. Po, opozita ka deklaruar se kjo nuk e frenon. Patjetër opozita duhet të bëjë më shumë se kur detyrën e vet. Duhet të dalë të flasë me njerëzit, të komunikojë me njerëzit, javë platformën. Po, e bën kjo çështje, është duke e bërë apo jo? Është premtuese, është premtuese për të ardhmen kjo opozit. Ka një gjë, çdo kush ka këndveshtrimin e vet. Unë mendoj që më mirë një opozitë e cila ka brenda njerëz luftarak sesa ka njerëz brenda të infiltruar apo të katapultuar, të cilët marrin detyrat e përgjithësi. Unë jam më mirë një luftëtar si Ervin Saljani që kishim studio, i cili është përballur me betejë, që Ervin Saljani duan ta dënojnë për kallëzim të rrem, që s'ka bërë kallëzim hiç. Pra vetëm se ka dalë nga foltorja e Partisë Demokratike dhe ka denoncuar, duan, ky është një precedent shumë i rëndë, duan ta dënojnë. Po çfarë ka bërë Ervin Saljani? Dënoi një skandal, denoncoi një skandal, të cilës vllai i ministrit shkoi në Itali u burgos, u prangos. Pra, këtu po jetojmë tek ajo ngelim të termi, nuk është se nëse të gjejmë formën qeverisë një emërtim, këtu ngelemi te shteti despotik, i cili vjen nga si term që nga Roma e lashtë, që nga Babilonia, që nga Egjipti i lashtë, që Edi Rama ka ngelur sot i thotë shqiptarëve un jam zoti. Se kjo ka ngelur tani, thotë faluni, mos u falni më te kisha xhamiet, faluni mua, pra. Është një lloj faraoni i cili ka arritur egoja mbi çdo limit në këtë territor. I ka larguar njerëzit e ndershëm, i kanë ngelur pjesa administratës dhe një pjesë që është e friksuar e opozitës. Pra ky njeri sot është aq i çfrenuar në fantazinë e tij sa kërkon të bëjë atë shtetin e famshëm Bektashi, që do krijojë konflikt i besimeve fetare. Një provokim i pastër, provokim i fortë, i besimit fetar. Po, shpirtëror do jetë. Nuk është se do marr vendime politike. Po si më ola, mund të jetë shpirtëror kur neve kemi damkën e kuqe që nuk futemi në Bashkimin Evropian si vend musliman. Pra neve nuk futemi si vend musliman, pra gjykohemi si ne marrim dikë. Shikoj çka ka presidenti në harmoni fetare. Harmoninë e kanë shqiptarët me njëri tjetrin, por presidenti krijohet me institucionet. Shikoj çka ndodh. Irani, a kemi ne përgjime që Irani donte të kryente një atentat ndaj Babamondit? Ku e dimë ne që Irani nesër angazhohet dhe më shumë për të kryer atentat ndaj Selis së Shenjtë apo shtetit të Shenjtë? Pra këtu krijohet një precedent i rrezikshëm që neve të bëhemi një zonë interesuar për grupet ekstremiste të këtij shteti. Pra, ata thonë, një Babamondi kishim, donin ta eliminonin, tani kemi një shtet kundra, pra flas grupet ekstremiste iraniane. Pra, këtu është diçka e frikshme që luhet me fatin e Shqipërisë dhe mendoj që Edi Rama me atë çmendurinë e vet është duke luajtur me fatin e Shqipërisë, siç luajti me fatin e ndryshimeve të kufive në Kosovë. Pra, jemi në një situatë alarmante ku të gjitha ata cilët kanë në dorë për të dhënë fjalën e tyre apo kanë ndikimin e mundshëm në qeveri apo edhe në faktor ndërkombëtar, duhet ta thonë fjalën e tyre në mënyrë që Shqipëria mos të kthehet nesër në një objekt sulmesh terroriste nga grupe të tjera të cilët nuk e duan Shqipërinë. Faleminderit. Faleminderit për analizën. Do të jemi këtu e do të diskutojmë edhe më gjerë, edhe më gjatë në lidhje me këtë çështje, besoj. Po, na duhet të ndajemi këtu. Faleminderit edhe një herë. Do shkojmë në publicitet, pas do të jemi me kolegun Klevis Muka në çështjen e ditës. Shikim të këndshëm, bashkë takohemi nesër në mesditë.